Ky vit e gjeti botën të papërgatitur përballë një pandemie të rrezikshme. Në mbar botën shumë punë dhe projekte u ndërprerën në mes. Kaos, pasiguri, frikë ishin nocionet që ngjalli kjo pandemi. Por gjithashtu u vure se koronavirusi i ri ishte më tepër një sëmundje urbane. Zonat rurale patën një impakt më të ulët të ndikimit të virusit. Si rjedhoi dhe pasojat në zonat rurale u ndjen më pak. Të rinjt në zonat rurale, jo vetëm që nuk frenuan idetë dhe talentin e tyre, por përkundrazi vazhduan krimtarin dhe madje e pasuruan me ide dhe veprimtari. Për ta vërtetuar këtë, janë sot me ne nxënësit e shkollës së mesme Qemal Bazelli në Çorradh, të cilët në bashkëpunim me shoqatën Ungruaja vazhduan dhe pasuruan projektet e nisura që prej fillimit të vitit. Sot, ata janë me ne për të prezantuar aktivitetet që kanë zhvilluar në bashkëpunim me shoqatën Ungruaja në kuadër të projektit të rinjt në Pogradec, promovues të paqes, dialogut dhe tolerancës fetare, me mbështetjen financiare të zyrës marrëdhënieve me publikun të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Megi, diçka rreth përfshirjes tuaj në këtë projekt dhe për pjesëmarrje në kampin 4 ditor? Po, atëherë sa po dëgjova për këtë projekt, unë dhe shokët edhe shoqet e shkollës sime u bërëm pjesë e këtij kampi në koordinimin e mësuesë Erinda Bloshmit. Atëherë kampi ishte 4 ditor, nisi nga data 30 janar deri në datën 2 shkurt. Ishin pjesëmarrës të gjimnazeve të ndryshme të rrethit të Pogradecit. Ky kamp kishte si qëllim që të na trajnonte dhe të na aftësonte të identifikonim të rinj, të cilët disi mund të ishin të prirur ndaj sjelljeve të dhunshme. Ne do t'i ndihmonim duke i bërë aktiv në aktivitetet që ne vetë i kishim ideuar që nga kampi 4 ditor. Atëherë kampi, siç e thash, nuk e lam aktivitetet vetëm ato 4 ditoret, por... Pra mbetet vetëm tek pjesa aktiviteteve 4 ditore. Po, po, vazhdoi edhe gjatë ditëve të shkollës. Ne kishim aktivitetet të ndryshme, të cilat na kanë vlerësuar shumë, sepse ne të rinj duam të jemi aktiv dhe të angazhohemi në për këto projekte që janë në të mirën e shoqërisë. Arsiola, diçka më tepër rreth këtyre aktiviteteve në vazhdimsinë e tyre pas kampit? Atëherë, pas kampit 4 ditor ne organizuam punën tonë edhe në shkollë. Si fillim krijuam klubet, të cilat janë klubi debatit, klubi artit, klubi letrar, klubi sportit dhe klubi ekoklub. Koordinatorët filluan më njëherë punën e tyre për të udhëhequr anëtarët e secilit klub. Dhe sigurisht, këto aktivitete u zhvilluan edhe gjatë pandemisë duke u bazuar në planin e hartuar gjatë kampit 4 ditor. Klubet, së bashku me koordinatorët në bashkëpunim me njëri tjetër dhe në bashkëpunim me shoqatën Ungruaja, punuan që të mos linin asnjë aktivitet të planifikuar pezull edhe gjatë ditëve të pandemisë. Po, edhe gjatë ditëve të pandemisë. Ndër aktivitetet që unë kam marrë pjesë dhe që janë zhvilluar janë aktiviteti për ditën e librit, aktiviteti për ditën e tokës. Kam qenë pjesëmarrëse edhe në konkursin për esen dhe recitimin më të mirë, si dhe në aktivitetin për mbrojtjen e vajzave të dhënuara. Gjithashtu kam qenë pjesë edhe aktiviteteve të tjera që janë zhvilluar në shkolle dhe gjatë periudhës së vështirë të izolimit, po, të izolimit dhe të mësimit online. Së bashku me klubet kemi punuar që të paraqisnim situatën e pandemisë duke krijuar piktura, ese, poezi dhe video nëpërmjet të cilave u përcollën mesazhe shpresdhënëse për situatën. Desara, si i përkufizon të aktivitetet të cilat u realizuan në periudhën e pandemis, aktivitetet cilat jeni përfshirë dhe ju vetë? Atëherë, periudha e pandemis nuk ishte pengesë për neshën e të vazhdonim aktivitetet tona, ma djeni i përpjekur që të jemi aktiv, duke kryuar video mesajët të ndryshme, si për shembull gatimit e tokës, nuk to janë përfshirë edhe unë. Kemi nxitur bashkëpunimin mes klasave, madje edhe mes nxënësve të klasave të ndryshme, të viteve të ndryshme. Atëherë, një nga aktivitetet që mua më bëri përshtypje ishte aktiviteti që organizuam me klasën tonë, ishte videoja e gatimit, ku ne përcollëm një mesazh që edhe në periudhën e pandemisë neve mund të kalojmë kohën shumë mirë duke gatuar. Po, vlefshëm, po. Duke gatuar, po. Po. Çfarë gatuat ju personalisht? Unë personalisht gatova krepa. Aha. Një tjetër kishte gatuar kek. Aha, të shish, besoj. Po. Disa nga videot që ne e krijuam u ndan edhe tek zyra vendore arsimore Pogradec dhe menduam që arritëm qëllimin që nëpërmjet këtyre videove të përcillim mesazhe të rëndësishme tek të rinjt. Nadia Mesadi, ju personalisht jeni bërë pjesë e dy aktiviteteve, njëri para pandemisë dhe tjetri pas pandemisë. Ndalemi pak te to. Në rregull. Atëherë para pandemisë ne zhvilluam një takim
tek ambientet e shkollës sonë që Malbazeli, së bashku me antarët e shoqatës Ungruaja, me drejtorishën tonë të shkollës Valentina Meçe, mësuesen tonë Erinda Abdoshmi dhe disa nxënës të shkollës. Aty ne trajtuam temën tatuazhet pro apo kundër tyre. Dhe pas një bisedet të gjatë, dolëm në përfundime se kush ishte pro apo kundër, si dhe mësuam më shumë rreth kësaj teme, pasi shumë njerëz ishin pak të informuar. Ndërsa më pas, aktiviteti tjetër. Po, pas zhvillimit të pandemisë, në pamundësi për të takuar me njëri tjetrin, realizuat aktivitete online, besoj. Po, shfrytëzuam aplikacionin Zoom dhe bëm një bisedë online. Ku konsistoi kjo bisedë? Po, tema ishte konfliktet online, arsyet pse ato shkaktohen. Dhe këtu bëm një bisedë të gjatë, dolëm në përfundime të ndryshme, por përfundimi kryesor ishte që këto debate shkaktohen më së shumti nga keqkuptimi i një fotoje, videoje apo bisedeve të ndryshme. Dhe ka raste kur këto lëndohen, kërcënohen, bëhen objekti pra, i bulizmit. Po, kur këto konflikte vijojnë përtej rriteve sociale dhe mund të marrim disa masa të ndryshme, e para është të kërkojmë një këshill nga një më i rritur. Kjo mund të jetë nga prindërit, mësuesit, psikologu. Po, po. Dhe më pas kur kjo devijoi në kërcënime të mëtejshme, atëherë nuk na ngelet gjë tjetër veç sa të drejtohemi policisë dhe kërkojmë atje një ndihmë, pasi askush nuk duhet të bjerë prej kërcënimeve online. Megi gjithmonë ka një dilemë në jetë. Njerëzit të ndjekin ëndra dëshirat e tyre apo të bëhen pjesë e rrjeteve sociale. Atëherë, ne kemi zgjedhur të diskutojmë këtë temë sepse është mjaft aktuale. Të rinjtë e sotëm gjykohen se janë shumë të prirur ndaj rrjeteve sociale, teknologjisë, por dua të them se akoma kanë nga ata të rinjtë që kanë shumë pasione dhe luftojnë që t'i zhvillojnë ato. Unë jam një ndër ta që e vogël kam pasur pasion në muzikën, të këndoj dhe deri diku e kam ndjekur pasionin tim, kam marrë pjesë në për koncerte ku kam kënduar. Dua ta lidh pak me projektin me kampin, që në fillim të trajnimit, në fillim të ditës, ne vinim disa regula. Një ndër to ishte që të mos i preknim fare telefonat tanë, të mos i përdornim dhe të ti e peshim, po, dhe në fund të ditës të gjithë çuditeshim sepse jemi mësuar shumë të përdorim telefonat. Ma markon telefoni. Po, por çuditeshim se si mund të dilim shumë mirë. Mbushej dita edhe për te telefonat. Po, dhe pa telefonat. Për këtë gjë dua të falenderoj shoqatën sepse na ka ndihmuar shumë, na ka aktivizuar dhe na ka bërë të kuptojmë se kemi shumë ide dhe telefoni vetëm... I vret ato. Po, i vret ato. Dua të them dhe një falenderim tjetër edhe për mësuesen që na ka koordinuar gjatë kampit, gjatë aktiviteteve tona. Dua të falenderoj drejtoreshën e shkollës tonë, Valentina Meçe. Jemi studiojmë në shkollën Qemal Bazeli, siç e tha më parë. Dhe sigurisht keni mirënjohje për gjithë mësuesit. Po, për të gjithë. Arsyela, unë paraprakisht di që ti ke pasion pikturën. Sa ju ka ndihmuar shkolla në pasionin tuaj për ta zhvilluar më tej? Atëherë, ashtu si çdo kusht edhe unë kam i pasion, pasioni im është piktura, që e vogël, kam shfaqur interes dhe përkushtim ndaj pikturës, në shkollën tonë janë zhvilluar aktivitete në bashkëpunim me shoqatën Ungruaja, të cilat na kanë dhënë një mundësi shumë të mirë për zhvilluar pasionin tonë. Unë së bashku me antarë të tjerë të klubit të arteve, kemi qenë pjesëmarrëse në këto aktivitete dhe të them të drejtën na kanë ndihmuar shumë dhe kanë qenë një nxitje shumë e mirë për ne për të krijuar punime akoma dhe më të bukura. Por pasionin tonë ne kemi zhvilluar në mënyrë personale, po, sepse nuk kemi pasur mundësinë për të bashkëpunuar me profesionalistë. Dhe Sara, si e mendon ti lidhjen pasion shkollë? Ndihmojnë ato, largojnë ato? Atëherë, sigurisht që shkolla është një nxitse shumë e madhe për sa i përket zbulimit të talenteve të reja, dhe është një mundësi shumë e mirë e cila të ofron një vend ku ti mund ta shfaqësh pasionin tënd. Për shembull, që kam pasion të kënduarit, muzikën, mund ta shpreh shumë mirë nëpër koncertet e festivalet që organizojnë në shkollën tonë, me rastin e 28-29 nëntorit, vitit të ri, e të tjerë. Por mungesa e mësuesve dhe profesionistëve bën që këtë ngjelje thjesht një pasion i ynë dhe ne ta zhvillojmë vetë atë individualisht. Nadia, edhe tek ju pasioni pikturës është mbizotërues. Po. Dalemi pak. Në rregull. Atëherë që kur kam qenë e vogël, kam qenë gjithmonë e apasionuar. Pasi shikoja gjithmonë motrën time duke pikturuar apo duke vizatuar dhe që aty fillova të nxitesh edhe ti për të shprehur pasionin pikturë. Gjithashtu kam ndjekur për një kohë dhe një kurs pikture dhe aty mësova shumë gjëra të reja. Gjithashtu dua të bëj një falënderim dhe për familjen time që më kanë ndihmuar shumë, për shkollën dhe për të gjitha mundësit që na kanë ardhur, si dhe gratë të shoqatës Unë Gruaja. Cilat kanë qenë pranë jush? Po. Klart, me sa di, pasioni jot është sporti, basketbolli. Sa gjatë je? Atëherë unë jam gjatë 1.93 cm. Si keni ushtruar këtë pasion?
Ate, unë këtë pasion nuk është puna se mëra për ta ushtruar shumë, pasi... Periudha e pandemis ka deri diku ndërprerë. Periudha e pandemis, por edhe mbështetja nga prindrit dhe infrastruktura që diçka ndryshe. Pasi prindrit, po, pasi prindrit nuk e kishin aq dëshirë të madhe që unë të bësha basketbollist, pasi nuk isha një të ardhme shumë të garantuar dhe diçka të mirë. Pra ata dëshironin që unë të studionja për një degë të caktuar dhe që të sigura një të ardhme sa më të madhe, një profesion sa më të mirë. Kjo ka qenë dhe një ndër arsye sepse unë nuk mund të ta zhvilloj këtë pasion edhe kam hequr dorë së fundmi. Nga basketbolli? Po. Ka një ndër tuaj që doni të vazhdoni profesionin? Atëherë tani studimet e larta. Po, studimet e larta në universitet. Së fundmi kam dëshirë për studiuar në degën e stomatologjisë për universitet dhe është gjëja tani bazë që më ka mbetur. Pasi gjëja parësore ishte shpresojmë që kjo ëndër të bëhet realitet një ditë ëndër stomatologës. Po, faleminderit. Flori, më sa di edhe pasionet e tua janë sportet, mos gaboj futbolli. Si ndjehesh ti? Unë ndjehem shumë mirë kur luaj futboll dhe më jep një lumturi të jashtëzakonshme. Po. Ju e ushtroni këtë pasionin tuaj? E ushtroj, por kushtet për futboll nuk i kam aq të mira në komunitetin ku jetoj. Përgjithsisht luaj në kalçeto private, sepse infrastruktura në shkollë nuk është aq e mirë sa për të plotësuar kushtet e futbollit dhe gjithsesi ju gjeni një mundësi që ta ushtroni pasionin, pra po, luani. Po. Gjej një mundësi bashkë me shokët e mi dhe ushtroj rregullisht. Periudha e pandemisë deri diku e ka bërë pak të vështirë këtë pjesë. E ka bërë pak të vështirë, por unë merresha me ushtrime fizike në kushte shtëpie gjatë gjithë kësaj kohe dhe dilja për ajër të pastër nga rreth ambientit. Po. Ndërkohë që me ikjen e pandemisë besoj do t'i riktheni ëndrrës tuaj, pasionit tuaj sportit futbolli. Po, jam rikthyer tashmë dhe luaj bashkë me shokët e mi në fshat ku jetojmë, në komunitet, dhe ndjekim regullisht. Regullisht po. Pjesën e lojës, tërvitjes. Po. Edhe lojrat e tjera më pëlqejnë, por ato i luajmë vetëm kur jemi në shkollë. Gjatorës e edukimit fizik. Po, gjatorës e edukimit fizik. Sofra bujare shqiptare tradicionalisht ka qenë mikpritur, por gjithsesi ajo ka pasur rregullat e veta strikte për mënyrën se si dhe se kur të ushtrohet sofra. Madje thuhet që fjala kuzhinë vjen nga ilirishtja e vjetër, kuzina, ku ushqimet tradicionale të asaj kohe ishin pitja, lakrori me miell të misës dhe të grurit, krelana e kallamojt e të tjerë.
Ashtu si që kemi kushtuar nga një ditë dhe gjyret e shtrenjtë që kemi, edhe tokës e shkushtuar një. Dita e tokës festohet në Maraglobin e të fsenestim të ndryshme. Në vendin tim, për shembull, festohet në pranverë, dhe 22 prilli, një esit dita e tokës, përgjithë hemisferën verjore. Ajo ka përqyllim në gjesimin e njërëz e kundre tokës dhe supozohet që të pak të një ditë të vitit të bëjmë bashkë dhe të ndimojmë fëto pak në pastrimin e mjedisit që në rrethon. Sa shumë historie të fsheta mban kjo botë, sa nasemi çdo ditë me gjëra të reja, të papara e pa dëgjuara më parë. Kur në fakt e vetmja e vërtetë që dim është që ne jemi pjesë e tokës me gjithë misteret e mrekullitë e saj. Të gjithë jemi në jetë me një mision të ndryshëm nga njëri tjetri. E bëre tjetër për kujdesin e natyrës misioni ynë për bashkët. Askujt nuk e kushton asgjë pa kujdesa e mjedisit. Nëse të gjithë do të veprojmë kështu, gjithçka do ishte ndryshe. Ndoshta sot nuk ndiheshim të kërcënuar nga tërmetet përmbytjet apo viruset. Pse të mos e shpëtojmë planetin tonë dhe të çdo gjallësi tjetër që jeton atë? Mjafton që secili prej nesh të bëjë ndryshimin, të mbrojë mjedisin dhe të mos shkatërrojë gjërat që do. Të gjithë flasin për mundësitë të mbrojmë tokën, pra asnjë nuk është gati të bëjë atë që duhet. Ne e dim se akmarrja e natyrës nga njeriu ka filluar, por nuk dim se sa të rënda do të jenë plagët që do të marrë. Ngjyrat janë buzëqeshje të natyrës. Sot është dita e tokës, 22 prill. Në këtë vizatim kam paraqitur një tokë të smur. E vërtet, e gjithë është toka jonë. Kujdesuni për tokën, nuk është në dëm të askujt për në të mirën e gjithkujt. Kujdesuni për tokën, është diçka që ne kemi. Pastër jetë gjyra jetës. Disa thonë se është fatë që njerëzit nuk mund të flotërojnë, sepse do të ndodhni në qiellin siç po bëjnë me tokën. Duhet të dimë që toka është vetëm burimi i ushqimit tonë. Të kujdesemi për të dhe të mos e shkatërrojmë nëse duam të jetojmë. Sa do të doja që nesër të ishim të gjithë jashtë dhe të pastronim mjedisin, por dhurata që i kemi bërë natyrës është të qëndrojmë në shtëpi. Qëndroni në shtëpi. COVID-19 mbyllë gjithë botën në shtëpi, por natyra po merr frymë. Ndoshta ky është çmimi që duhet paguar. Shpresoj që kur gjitha të mbarojë, të kemi mësuar atë çfarë po paguajmë kaq shtrenjtë. T'ia dim vlerën lirisë dhe të mos e shpërdorim atë duke i bërë keq natyrës siç kemi bërë deri tani. Sot është dita për të falendëruar nënën natyrë për të mirat që na ka dhënë në planetin tonë tokë. Po ashtu sot është dita ku ne duhet të ndërgjegjësohemi për përgjegjësitë dhe detyrat tona. Por dita botërore e tokës duhet të jetë çdo ditë dhe jo vetëm një ditë. Toka jonë është një planet, por është natyra të cilat ka dhënë pejmët, lulet, ujvarat dhe i ka zbukuruar. Pra ne duhet kujdesemi për ta si të ishte një thesar. Nërshkas edhe nga situata në cilë ndodhemi, unë jam shumë e sigur që askush nuk do ndonë të që gjërat të shkonin kështu. Askush nuk e mendonë të se do vinte një ditë, ku të gjithë njërë zanë më botës, do të mbyllëshin për shtëpitë e tyre. Por le të mendoj pozitivisht. Ndoshta, tokës më të vërtetë duhet një pushim nga ne. Ne të gjithë pa përjashtim po përballemi me një armik të pazakon, i cili po na sprovon çdo ditë më shumë. Me një armik të fshehtë drejtin zarë, po përballemi me një luftë e cila na ka shkaktuar dhimbje të mërshme dhe vazhdon akoma. Ne duhet të bëhemi të gjithë bashkë.